5 shtatori është dita e shenjtërimit të Nën Terezës, ku në një ceremoni madhështore 5 vite më parë në sheshin Shën Pietri në Vatikan, Papa Francesku njohu dy mrekullitë e saj. Agnes Gonzo Boiaggio, që më vonë ndryshoi emrin në Nën Tereza, lindi në 1910 nga prindër shqiptar. Ajo i mori mësimet e parë në një shkollë në qytetin e Shkupit dhe në moshën 18 vjeçare u dorëzua murgesh. Në vitin 1950 themeloi urdhrin e saj të murgeshave të quajtur misionarët e bamirësisë. Urdhri Nën Terezës numëron sot mbi 4000 misionar dhe është thirrur në 100 vende të botës. Shumë të kanë qenë mesazhet apo postimet në rrjetet sociale ditën e sotme që kanë risjell në vëmendje Nën Terezën, e cila në vitin 1979 u ndërua dhe me çmimin Nobel për paqen. Pas ditën e djeshme është mbajtur një mesh në kishën baritore të Porto Romanos që mban emrin e shenjtores. Po kështu, në famullin Shën Dominiku, ditën e sotme, mesha i është kushtuar Nën Terezës.